Deputetet Ben Blushi dhe Mimoza Hafizi kanë bërritur edhe në Shkodër në takimin e parë me antarësinë sapo krijuar të Partisë së Re Libra. Deputetja Hafizi tha se janë rreth 4000 antarë që kanë ardhur pa asnjë interes sepse Libra nuk ofron as para dhe as vende pune. Aktualisht kemi 4000 antarë Libra të regjistruar online në faqen tonë. Vinte Libra pa as interes, se ne as nuk kemi parë për shpërndar, as nuk kemi vende pune. Ne kemi vetëm ide dhe dëshirë për të ndryshuar këtë vend dhe për të ndryshuar këtë sistem politik. E pyetur për një koalicion të mundshëm në 2017-ën në zgjedhjet parlamentare, deputetja Hafizi tha se nuk i sheh si të mundshme asnjërin prej partive aktuale. Të qenit në majorancë apo në opozitë, kjo nuk do thotë që je i djath apo i majt, sepse ju shihni që në majorancat ka mjaft deputetë të cilët kanë qenë fillimisht kanë qenë të djath. Ne jemi përcaktuar në opozitë sepse pam që programi që po realizon kjo qeveri është një program krejt kundër nga ajo çfarë ishte premtuar në fushatën elektorale dhe kjo s'ka të bëjë me ideologjit. Të gjitha forcat aktuale politike janë larg asaj çfarë ne kërkojmë, se po të ishim afër ne nuk do ta kishim bërë këto sforcë të jashtëzakonshme për të krijuar diçka të re. Çështja koalicionit është kaq e madhore saqë unë nuk kam asnjë përgjigje për ta dhënë tash dhe këtë do ta japi antarësia Libras kur të vijë koha dhe kur të kenë shterur të gjitha argumentet e mundshme. Lidhur me diskutimin që ka nisur për presidentin e ardhshëm, deputetja Shkodrës shpreh se Libra është e palëkundur në kërkesën e saj që presidenti të zgjidhet nga populli. Ne kemi pas një pozicion krejt tjetër, ne kemi kërkuar që presidenti të zgjidhet nga populli, ende ky opsion i joni nuk është e zauruar, nuk është terror, janë 10 deputet që kanë firmosur, ne po bëjmë presion në parlament e diskutova pra këtë çështje, ne po bëjmë presion që kjo çështje të rikthehet dhe do të ishte shumë mirë nëse ne arrim që ky problem të zgjidhet nga vota popullore. Takimi i deputetëve Blushi dhe Hafizi me antarësinë e Partisë Libra në Shkodër u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa janë diskutuar se si do të ecë në hapat e parë kjo forcë politike dhe pritshmëritë nga zgjedhjet e 2017-s.